Nuk janë vetëm shqiptarët që kërkojnë të jetojnë jashtë. Jakob Xhabir është nga Kuvajti dhe ka vendosur të vinë në Shqipëri për të punuar. Pandemia u bë shkak që biznesi i tij në Gjeorgji në fushën elektronikës të falimentoi dhe ai të zgjedh Shqipërinë. Prej 6 muajsh ka ngritur një ferm me kafsh në dalje të Cerikut, i është përkushtuar blegturisë dhe synon që fermën e tij të arrisë edhe më dhe të punësoj punëtor nga zona përreth, i kënaqur me tregun e qumshtit. Thot se problemi kryesor është infrastruktura, e cila sipas tij bëhet problem në transportimin e qumshtit dhe nën produkteve të tij në treg. 6 muaj, 6 month. Kam 6 muaj që kam ardhur në Shqipëri dhe po punoj këtu. Në përgjithësi është mirë. Ka një problem se rruga është e prishur, se erbieshi i krijon balta dhe gropa me ujë. Është vështirë të lëvizësh me makinë, por edhe për punëtorët. Aktualisht kam 20 lopë dhe 20 dele. Por në vijim kam synimin të zgjeroj. Qumshtin e shes. Vjen makina e baxhove që e mbledh 2 herë në ditë në mëngjes dhe në darkë. Jakub Xhabir thot se ka ftuar edhe kuvajtian të tjerë të investojnë në Shqipëri, pasi është një vend i mirë dhe i qetë. Kam folur me biznesmen të tjerë nga Kuvajti. I kam ftuar të vinë në Shqipëri për të investuar. Unë kam thënë se këtu është një vend i qetë dhe i sigurt për të investuar. Në fermën e tij kuvajtiani ka të punësuar një banor të zonës, por me rritjen e fermës së tij, synon të rrisë edhe numrin e të punësuarve. Ferma ku punoni ju ka edhe dele, sa kërër dele kini ju? 30 kërër dele. Po çfarë mendon pronari, do ta zgjeroj aktivitetin tuaj apo? Ka ndërmend që ta shtoj blegtorin. Të punësoj edhe punëtor të tjerë? Po, të punësoj edhe punëtor tjerë. Sipas të dhënave të publikuara nga portali Our World in Data, janë rreth 57.616 të huaj që jetojnë në Shqipëri, bazuar kjo në dhënat e Bankës Botërore. Prej tyre 13.000 janë të pajisur me leje pune.